dokumentar për ato, por ato kanë emër dhe sot do t'i thrasim në emër. Perioda, menstruacione. Një nga mesazhet pastaj më të tmerrshme është edhe ky që dua ta ndaj me ju. Ka dhe kështu që në klasë 6 më erdhën perioda dhe mbaj mend që babi fliste me mamin dhe thonin mos ta dërgojmë në shkollë. Se tashi u bëra grua dhe isha zhvilluar shumë. Dhe që në klasë 6 dhe sot që jam 28 vjeç, nuk I pash më dyert e shkollës. Ka marr shumë mesazhe zemërthyese si ky. A janë menstruacionet ende një tabu në Shqipëri? Tani do të takoj disa nxënës shkollash për të mësuar rreth përvojave të tyre. Si ka qenë në klasë 6 dhe kam qenë me cikël ato kohë dhe kisha një linës në çantë. Edhe nuk isha për momentin në bankën time dhe erdi shoku im edhe po hapte çantën, si kam çuna që tallën, shikojnë ai gjë kështu. Edhe kur pa linësin filloi bërtisën klasi, u majla që nga kështu edhe po qeshte tallë. Fillun dhe çunat e tjerë, mu më erdhi shumë turp, pa. Edhe I thash, ke pun të kontrollosh me çantën tim, edhe... I the diku I tu, ankove për shumëll të zysha ose diku apo të duk një gjë e sikletshme... Më erdhi siklet edhe turp që mori vesh klasë, do më thëmë çunat se goca s'është problem, po e kalova. Djema, ju, keni informacion përsa I përket ciklit menstrual, a keni motra në shtëpi ose me mamin, me babin, keni ka rëndë njërë diskutimin për të folur për periodat? Në fakt, në shtëpi nuk është se ka rëndë njërë këtë diskutim. Ke motër? Po, unë ka motër. Sa ty, me madhe me vërë? Është me madhe son, është disa vite me madhe son, po nuk është se në shtëpi ka shenë ndë njërë ndë njëra specifik që të bisedoj për këtë pjesë. Kam informacion për këtë pjesë nga, do të thënë, nga informacionit që kam marrë në lëndën e biologjisë, por nuk është se di shumë gjëra, sepse është diçka që nuk më përket dhe... Ti mendoj që s'të përket? Po, është një gjë që skepse të kesh interes? Po, do të thë nuk kam interes për atë pjesë. Mungesa e njohurive dhe ndjesia e turpit janë ende problem. Kjo madje mund të çojë në situata të rrezikshme shëndetësore. Madje unë jam prekur nga ajo. Vërtet? Po, me të vërtet. Dhe jo vetëm nga... Infekcion? Po. Dhe u detyrova nga që sa do po mundohesha ta mbaja të fshehtë sepse nuk mundja t'u tregoja printerve sepse mendova se do m'kalonte vet dhe do ishte edhe pjesa e turpit, më vinte turp ta tregoja dhe në momentin e parë normal që hapu me mamin, por më pas ndërkohë që smundja avancon diçka që nuk mund të mbahet të fshehtë dhe normale dhe pastaj me familje. Dhe ilaçet dhe kura që mora ishte një mësim për mua që kjo nuk duhet të ndodhte më. Do të isha atë se ti e le deri në atë gradë sa mund të ndodhte. Sa që u detyrove të merret kura kaq të rënda. Po ç'a pse? Kishe turp për faktin që ishte në organet e tua riprodhuese? Po, e para ishte pjesa e turpit dhe nuk doja që të tregoja. Është tronditëse të dëgjosh histori të tilla dhe në klasë më tregojnë për një problem të përhapur që e përkeqëson edhe më shumë situatën. Kushtet jo të mira higjeno-sanitare. Kemi pasur uji që është e kryesor për higjienën tonë. Do të thonë, nuk ishte as pastërtia, ishte tonë ne, por nuk ishte kushtet që të mbaheshin të pastra dhe normal që e të mëshme. Po mirë, po gjatë ciklit menstrual për shembull goca kur donin të ndroheshit ose Që ndodhte? Zakonisht shkonim të merrnim vlim mësuese për të shkuar në shtëpi. A shkonit në shtëpi? Po. A që të mërshme ishte situata? Po, nuk kishte edhe ujë të bollshëm për të pastruar. E kuptoj. Fatmirësisht, tualetet u rinovuan në vitin 2021. Tualetet e pastra e bëjnë këtë shkollë një vend më të shëndetshëm dhe I ndihmojnë vajzat mos të humbasin asnjë ditë shkolle gjatë periudhës së ciklit të tyre mujor. Koshin për të hedhur letrat dhe të gjitha mbeturinat e tjera, çdo gjë e pastër. Ja ku është edhe pastruesi tualetit, bukur fort. Ha? Po. Pasi kam folur me vajzat e djemt, dua të marr perspektivën e brezit të vjetër. Jam shumë e lumtur që zonja Lida dhe zonja Leme, nëna dhe gjyshja e Markelës, pranuan të më takonin. Ndihem e lumtur, sidomos për gjyshen Leme, që pranon të flas për këtë temë, që dikur për të ishte tabu. Po, është se ashtu ishte sistemi më atë kohë, ashtu ishte, nuk ishin të zhvillur njerëzit, nuk komunikojnë për këta gjara fare.
fare asnjëherë. Jo, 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 jo. Ti me mamin tënd nuk e folur kur? Jo, jo, jo. Kur? Jo. Po para ato gjëna jo. Asnjëherë. Po me motor ke pasur? E kam pasur motor e martuar, jo, jo, jo. Nuk komunikoj. Fare, vetëm me veten tonë. Ku i merrit ju informacionin? Hiç vetëm me menjen tonë kështu. Vetëm me trurin. Po mirë, po ti vet me gocën tënde, me Lidën. Ke folur? Ja, ja, ja. As ti nuk ke folur me Lidën. O Lida, po ti si e more vesh për ciklin? Ti je 40 vjeç. Mami është 65. Po mami kur e mori vesh që të kishte ardhur ciklin? Von fare. Von? Von. Po pse ja fshije napa? Po. Vërtet? Po i fshije. Do të thoni pastroje. I laja e pastroja po në tel mo duksha si gjë. Ah, po ju zonjë në të vërtet. E keni kuptuar momentin kur Lida ka filluar ciklin? Apo se ke kuptuar? Jo. Nuk e ke kuptuar. Po kur e ke kuptuar për herë të parë që ndoshta mund të jetë? Pas një viti ka qenë. Pas një viti. Ka që zonja ishte ti për ta mbajtur të fshehtë, a? Shikoj, ne ishim duke folur pak për pjesën e higjienës dhe sidomos për ujin që është shumë i rëndësishëm, aq më tepër pastaj për pastërtinë gjatë ciklit, se shumë infeksione vijnë nga ndoshta nga mospasja e informimit ose kanë qenë ca kështu ca mite, nuk e di keni pasur ju që kur jemi ciklit duhet lahesh. E keni pasur se po ashtu ishte. Ne nuk lahemi. Vazhdoni e keni. Të dersh u gjithë trupin jo. Ah, do që nuk duhet bësh dush ose dush trupit, vetëm e keni. Ah, vazhdon akoma. Po ti Margele, beson ti gjë? Jo. Tani, pse ka lindur ky miti? Se jam shumë kurioze ta di. Ç'a besoj? Prishën anë të fëmijërit. Si? Anë të fëmijërit. Anë. Ah, vezoret. Vezoret. Ah, prishën vezoret, nëse ti lahesh ndërkohë që ke ciklin. Ah, interesante. Se dia pse mund të ishte kjo. Un kam dëgjuar një kështu mit tjetër që thoshte ti ndërpret. Se po u lave, uj ti ndërpret. Ose mos turën më shumë. A, të vinë më shumë, po, po. Jo, në që se lamë, ndërpritën direkt. Po. Është e vështirë të besohet, por keq kuptimet të tilla janë ende shumë të përhapura në vendin tonë, por duket se ka një rrugë për ta përmirësuar këtë situatë. Por si? Po takoj dikë që punon prej shumë vitesh në këtë fushë. Zonja Dorina Toçaj, nga UNFPA Shqipëri. Ajo ka një këndvështrim të qartë për problemin themelor. Duhen konsideruar si një çështje të drejtave të njerëzit dhe pra duhet të interesojë të gjithë shoqërisë, përfshirë dhe djemve dhe burrave, dhe nëse ne përfshijmë në diskutimet tona, në punën tonë, edhe fuqizimin e djemve me informacion për sa i përket shëndetit në përgjithësi dhe me fokus më të veçantë edukimin seksual, atëherë do i kemi partner për sa i përket adresimit të problematikave lidhur me ato fenomene që na çojnë drejt jo barazisë gjinore. Dorina më thot se UNFPA ka iniciuar disa nisma për të përmirësuar edukimin shëndetësor. Tani përpos mësuesve në shkollat e sistemit bazë, shkollat e mesme, dhe jo vetëm mësuesit e lëndëve, po gjithashtu punonjësit social, psikologët, oficerët e sigurisë janë një armatë e tërë personeli që punon në shkollat, të cilët janë në fokus, janë një target group për të gjitha ndërhyrjet që ne kemi për përmirësimin e edukimit shëndetësor në moshat 10 deri në 18 vjeç. Me këtë projekt, dua gjithashtu të kontribuoj dhe në rritjen e ndërgjegjësimit, dhe pse jo, të nisim një lëvizje. Mirë, përpara se të vazhdojmë me Bërzylykut, unë doja që t'ju pyesja, si me ndoni, që do me thënë kjo logoja këtu? Besoj që është shenja e ciklit menstrual. Bravo, ti jam 5 ditët e ciklit në fakt, që ne kemi vendosur edhe ti kemi si logo të gjithë këti produksioni. Pikat janë bërë tashmë një simbol global për menstruacionet. 1, 2, 3... Pra, zyrtarisht, shkolla Vasil Kamami është pjesë e fushatës tonë Five Red Dots. Faleminderit. Edhe unë zyrtarisht pjesë e fushatës. Dua ta përfundoj udhëtimin tim me një tjetër mesazh që kam marrë. Super tem, faleminderit që po fletë.
Në fshatin ku jetojnë prindrit e mi, akoma nuk mund të blesh peceta se je kurv. Po e bleve pecetën, se do mos nëse në dyqan. Shet një djalë. Leta sfidojmë këtë tabu. Përshëndetje. Ta rëstirove të? Jo, jo, më jo, shu së qërkëm. Shu? Homo. Okay. Nuk ka asgjë për të ardhur tur, për të pasur droj apo siklet, të shkosh në market dhe të mblesh peceta higjienike, edhe në qofë se shitës si është djalë ose burë, dhe nuk është e nevojshme ti mbështjeli me gazet apo ti fusim në 7 qese që mos të duken. Është diçka biologjike, një gjë që po të ndodhë ty. Edhe në qofë se bota e di se ti je në ditën e partë, 2, 3, 4 të ciklit, edhe çfarë pastaj?